Mirë për na pritin mirë. Kështu në darkë ndreka, ju Po, po, na thirrin në darkë ndrek. E që ma shumë na thirrni? Po, na ma shumë i qesim pak në për restorane, në për qështu. Zemër ma të madhe, s'kurseni. A është kështu? Po duhet me kursy se qysh po mirren boll zor. Po bëni luks, qysh? Jo. Nuk është letë bo luks atje, a? Jo. A unë që në Kosovë ma shumë bëjna luks. Shumë bojnë luks, qysh je se i shef femnat, gratë, në për restorana, në për. Deri. Prej kajt ju kem? Prej Podujevës qëtu. Prej Podujevës, a? Qytet apo rrethina? Jo, Bradashit. E të një këtu a jashtë dikën? Jashtë. Jashtë. Këtë jashtë sot e kishëm diasporë Podujevën, na, po, na keni gëzu që na keni ardhë, a beson se s'ka ishi pa juve. A ndërron që shpjo presin Kosovë? Mirë. Që ka prit drejt drejta? Apo ka Jo, mirë, se kush punë të veta, tash mirë. Po duket pak po ankohen na kanë lënë anash, po thënë diaspora. Jo, se kush. As po kena nevojë për juve ma shumë atë çka, ti ka ndryshu që tash. Jo, mirë. Jo, mirë, për na pritin mirë. Kështu në darkë ndreka, ju Po, po, na thirrin në darkë ndrek. E që ma shumë na thirrni, a të drejtë. Po, na ma shumë i qesim pak në për restorane, në për qështu. Ju keni zemër ma të madhe, s'kurseni. A është Ti kështu? po duhet me kursy se qysh po mirren boll zor. Edhe atje shtrajtësi e madhe atje. E që edhe këtu nuk është që është lirë që tash. Jo, rryma na myti neve besoni Allah, thotë e kena shpinë ka 100 euro gati muj për na vjen rrymë. Pa qenë këtu? Pa qenë këtu. A keni bo naj ankesë, diçka kështu? Po, ai për na shkëm pushimi tani me nga mas ankesa. Çka vjen vunë tani pushimi? E, apet, se apet, veç thojnë. Keni harxhu diçka, keni harru dhezër. Ani tash do m'ja bo nëse s'banoni këtu me pagu si domethënë një farë si farë tatimi. Po, A keni dëgju këtë lajmin? Jo. Banesa. Nëse nuk jetojnë ju tamë këtu, që kanë banesa që kanë marrë, kanë me pas një farë si mujore që kanë pagu për diasporën. S'di. Si që të tham, mirë. Kurbeti për ty qysh ka qenë, tregom? Ty be, dhe dikund të sfida ma të zorshme ka herët, ma të kallajshme që është po ka përcën jetë. Qa sfidën ma të zorë, cila ka qenë, që keni te kalu? Pak ma. Po ty be ma zyrti, kur po desin familja këto, na po qillojnë atje, që është më. A ka ndodhë me hup në kanë familje se s'keni qëllu ju? Po, udhë si më konë, më ka dek nana. Sa keq. Kur ka ndodhë kjo? Që 4 vjetë që është. Ti s'ke mundur me qenë prezent. Po këtu keshë tani unë nisa për me shku, tani një valojmë që është. E po, thonë ky gurbeti është, nuk është, gurbeti i lehtë. Që është? Sot, sa të bën mu një keq kjo, që ti s'ke qenë prezent frymën e fundit, nanën. Që është? Keq shumë, po që me bo, që me bo. Qështu, Kjo është ka gurbeti. Gurbeti. Po tu me marrë një mesazh për gjithë atyre që domethënë mendojnë për gurbetin e shohin një ndryshim i madh. A është ndryshim që mundesh me bë jetën atje ma mirë se këtu? Valla që tash që të ky jo, u kon kur u kon atëherë se kena ne moti para luftës se tash s'u na arrit si në kurgjo edhe me dal. Me arrit sen. Veç kush i ka familjen e janë shkollume atje fëmija, a din t'hinër kraje krejt qështu. A po bëni luks? Qysh? Jo. Nuk është letë bo luks atje, a? Jo. A unë që në Kosovë ma shumë bëjna luks se ju? Ma shumë, ma shumë, ma shumë. Ma shumë bojnë luks, qysh je se i shef femnat, gratë, në për restorana, në për qytet pa shumë të, qështu, na nuk dalim atje rrallë. Dhe që na ma shumë i shijojna këtu vendit tonë. Ma shumë, ma shumë, ma shumë. Unë i përshëndes në fund nëse ki diçka me shtu për diasporën, Jo. një mesazh, a ki diçka? Veç inshallah i runë Zoti ka të shkojnë e ka të vinë. Se boll shtirë po është se udhë e lartë. Zoti i rujt, aj si niset knej edhe aj si niset tani me shku në gurbet. Na i urojmë juve pushime të këndshme, kënaq, no? Inshallah keni shëndetin mirë. Amin, inshallah. E ju presim pra për të mira.